Erion Veliaj së bashku me studentë Universitetit Bujqësor të Tiranës dhe nxënës e mësues të shkollave të Farkës mbollën 170 pemë të reja në parkun e liçenit të madh të zonës. Kryebashkiaku tha se në pranver ky park do të hapet me hapësirat më të gjelbra në kryeqytet. Në këtë pranver, përveç se të presim sytat e parë të këtyre pemëve, do të presim edhe hapjen e parkut të madh të Farkës. Është një park më i madh se liçeni i Tiranës, e di që për ata që kanë parë transformimin e liçenit Tiranës mendojnë që ai është një nga parqet më të bukura në Ballkan, po ju them, mbajeni frymën se parku i Farkës do jetë edhe më i bukur. Pedonalja që rrethon liçenin e Farkës do të shërbejë edhe për stërvitjen e sportistëve, sidomos këtë vit kur Tirana mban titullin qyteti evropian i sportit. Do jetë ideal për ata që duan të merren me aktivitet sportiv në këtë vit që Tirana është qyteti evropian i sportit, ekipet sportive, ata që janë amator, ata që stërviten për maratonin, apo ata që duan të jenë në mes të një pyllit vërtet të jashtëzakonshëm që tani po merr formë. Në fund, Velia e ftoi qytetarët të kontribuojnë për qytetin që në fund të vitit 2030 të arrihet qëllimi i mbjelljes së 2 milion pemëve.